Dhe rikthehemi përsëri në studio, rikthehemi së bashku, do të dashur miq, për të ndryshuar totalisht tematik. Do të jemi me një zotëri pensioniste, quhet Ilias Boni, është një ndjekës i rregullt i programit tonë. Dhe pikërisht në programin tonë ka parë bisedën që kemi zhvilluar me një vajzë, e cila kishte një histori jashtëzakonisht shumë të veçantë, histori të cilën padyshim e keni ndjekur dhe tek e diell në formatin Mama Single, por në zotëria e ka parë tek emisioni ynë dhe është bërë jashtëzakonisht shumë kurioz për të njohur jo vetëm vajzën dhe historinë e saj, por gjithashtu sepse i kanë ngjashuar historia e kësaj vajzës me historinë e djalit të vet. Është zoti Ilias Boni me ne, mirë se vini. Mirë gjeta, urime për emisionin. Faleminderit, faleminderit. Na ndiqni rregullisht apo jo? Po thash nga ena deri të premte. Nga ena në të premte. Emision më i mirë, jo pra, po kanë nga të gjitha problemet të ndryshme. Është e vërtet. Edhe shumica janë shumë prekse. Ju jetoni vetëm? Unë jam me gruan në Durrës. Me bashkëshortin. Dhe keni një djalë apo jo? Po, një djalë dhe 6 vajza. 6 vajza. Keni me jetë. Mos më thoni që djali është i vogli. Djali jo se është i vogli, se edhe mua më ka ndodhur dhe mua fatkeqësi jam divorcuar njëherë. A, e kuptoj. Edhe këtë djalin e kam me gruan e parë. Ndërsa me gruan e dytë kam 2 vajzat. Djali juaj jeton në Itali apo jo? Në Itali, në San Remo ka. Në San Remo, në qytetin e bukur të San Remo. 20 vjet atje. Dhe punon ndërtim kështu me pllaka me kështu dhe atje i ndodhi kjo që thash. Çfarë i ndodhi konkretisht? Ajo bashoja dashuroi një italian. Po. Dhe i tha, iku dhe mori telefon, unë tha, ika, tha, u martova me një italian, tha. U lidh me një italian. Po, para sa vitesh ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për një 70 vjetë. 70 vjetësh. Dhe djali juaj ka 70 vjetë që jeton vetëm, pa gruan dhe fëmijët e vetë? Vetëm jeton se a i nuk është dhe njëri. Lekje së sa tje s'ka ku gjenë një vajzë, po nuk është dhe njëri i këshu, ti ndjekin këto, për shemë, dhe është... Ish bashkëshortja ishte shqiptare? Shqiptare, kom shqibilis nga... Kishin ikur bashkë, kishin emigruar bashkë? Po, bashkë ikë në Itali, e ti bëndët dy fëmi. Okej. Fëmijët jetojnë aktualisht me nënën e tyre? Fëmijët aktualisht me nënën jetojnë se kur ndanë ata, kështë e bleri i parë shpi. Në 7.000 evra dhe i ala shpi të... Ishgruas. Ishgruas dhe fëmijët tha, mos kemë probleme, tha, fëmijët tha. Shumë mirë. Për shpi, në fakt një djale i katë smurë, ta ka menduar për fëmijët. Po. Shumë mirë ka bërë. I ka raportet e mira, marrëdhënjet si ka me ishgruan? Dhe më thënë, janë darë me të mira, po me shërë? Jo, shërë nuk bënë, po... Okej. U ndanë këshumë... Po mirë... Ti eshtë ndanë, në pache, me mirë kuptim quhet. Cilat janë parimet e djalit tuaj që ju ngjasuan me parimet e vajzës që ndoqët këtu në formatin tonë? Si është karakteri djalit tuaj? Djalim është një se... Po mos si që djallë i mirë fare, unë nuk ujnë këtu. E drejtë. Edhe nuk mundojmë këti bejnë i nuse, pa i qani mire. Se nuk e të plejnë vetë. Êshtë familjar? Êshtë punëtor? Êshtë shumë familjar, edhe vetën punë në di i vafri, dhe ka bejnë edhe të prokopi, bli shpirë tiran, bli... Pra është njeri që me punë, me gjak, me djerës, ka ecur për para? Shumë për para, ka bler 2 shpinë Tiranë, 2 në Durrës, një vile ka në Berat, dhe më thënë, lekun e ka majtë, dhe më thënë, se ka prishur... Pra nuk është njeri që abuzon me lekun? Asë, jo me lekun që abuzon, për edhe tip u që s'ka, përshem, jo pjanese, jo kumare, jo... Nuk ka vese, po thori, nuk ka vese. Vese, s'ka fare. Që ka parti shumë e mirë, djali juaj. Tani, ju keni parë e Lorenzën. E kjeva atë vajzën. Aha, e Lorenzën këtu, po. E pashë në emisioni të ujtë më kurra të indja janë e parë. Edhe ndoqe me mendje, edhe më shpëtuan lotë kur... Se kam vajzë a vetë... Që kështë të hatë uërë burë, kështë dhe... E kështë dhe me dy fmi. Edhe ju e se kështë pjotë... E nga së muat, kene një, dhe më hënë mundësi që të mundë... A ke dëshirë për një lidhje të repo? Po, ke dëshirë, dhe ke dëshirë, ajo tha, e ka mundë vesim, po prapë se prapë tha, e kam lëndë, dhe më hënë, një variant, dhe më hënë, po dollje një variant i mirë, tha, edhe mundet, tha.
Dhe ju po, me njerë menduat për djalin të uaj. Kërda? Dhe me njerë menduat për djalin të uaj. Edhe po, u menduat për djalin se thashën të këta të njajtën problem, edhe mu duk vajzë e mirë nësa pash në... Në ekran. Po pse u prekët? Pse u prekët? Kure dëgjuat intervistën e saj, pse u prekët? Po, preka se në punë djalit. Të kujtua historia e djalit. E ka vuajtur djalin ndarjen me ishgruan? Po, të gjithë. E ka vuajtur. Dhe kështu, ajo ju e pjëtët, këse kështë pjëtët nga ju, kërria, ajo nuk e duke i fshatit a rrita afer në një fshat afer Korçës. Po, afer prindrëve. Shiko, që ta kujtojnë edhe publiku, kush është Lorenca, ne kemi patur pa komo për para në emision, është një nga vajzat apo gratë që merë pjesë në rubrikën Mama Single, pra në natë beqare, që është në e djelë, që transmitohet gjithdo të djelë në ekranin e Top Channel, dhe ne eftuam bikrish për të narëfyër dhe njërë historinë dhe për të natërguar pak më shumë. Kemi prerë natërish një copës të saj interviste, ku ajo shprejt e hapur për një dashurit të rep, se jo, e ndjekim bashkë. Në fakt, bëhet fjalë për një histori, histori të ndarë në një farë mënyrë me publikun dhe që ne risjellim për të ndalur më shumë në detaje të një nënë sot, një nënë single, e thënë kështu, një nënë beqare, është historia e Lorencës. Sot nënë beqare e dy fëmijëve, djali është 14, vajza është 8 vjeç, por që pas krave është një histori e gjatë apo një kalvar sakrificash, momentash të vështira besoj, po dhe momentat të bukura. Kam qenë maturante në atë kohë dhe jam njohur me ish bashkëshortin tim. Ndoj që ishte dashuri e bukur, unë kam kaluar periudhë, do më thë momente shumë bukura në martesën time. Më pas filluan, kuptova një ndryshim të kësjelja ti, pati njëftoje në marrëdhënien tonë dhe... Filova në fakt dyshoj që aji mund të kishtë dikë tjetër, ose mund të fliste me dikë tjetër, dhe unëtova që aji kishtë dikë tjetër sërish. Aji e gatshme edhe për të vazhduar 100% jetën, që të thot je e hapur edhe për një dashurit të re? Tani, unë nuk mund t'ja heq vetës këtë të drejtë. Dhe kjo ishte pikërisht fjalia e cila e frymëzoi Iljazin për të ardhur të në studion tonë. Pikërisht në këtë moment i mendove për djalin tonë. Po, qëfar të pëlqeu të Lorenca? Pse të pëlqeu kjo vajzë? Po, më pëlqeu se nuk i doli gjë asaj, vetëm nga i shokje të ati, dhe më dukë si vajzë sinqertë. Më sa pash aty dhe... Të njëtin opinion ndajmë dhe ne, ishte... Të njëtin opinion ndajmë dhe ne, në atë biset, duke një kajtë shumë e sinqertë. Thashë, ajo fshati nuk e tha. Mendojë, se po të kështë e thënë fshatin, edhe mundu vinja djekë Miriam në një gocë dhe njërës të mi kam dhe në korë. Do shkonit në fshat, ta kërkonit? Do t'i vija mund shpi. Ta kërkoj e nuse për djalin? Po. Po djalin e keni pyetur, keni folur, ja keni treguar historinë e Lorencës? Ja tregova kështu si histori, po asë e ka parë, asë të shuat. Po deri sa më pëlqeu mua, djalin nuk besoi, ta kundërshtoi. Mirë, dakord, po besoj bini dakord që ata duhet të takohen njërë të njën me njëri tjetërin. Për t'i prezentuar, thot zëtë. Për t'i prezentuar, thot zëtë. Për t'i prezentuar, okej. Për t'i prezentuar, pa tjetër. Kemi një kështu, le t'a qojmë pak surprize dhe për juve. E Lorencën e kemi në lidhje telefonike në këto momente. Po, e kemi tani. Në kanë ndjekur. E Lorenca, përshëndetje. Vetëm se duhet ta fikësh televizorin e Lorencat, na dëgjosh vetëm nga telefoni. Që të kemi mundësi të komunikojmë bashkë. Në t'i gjonë në këto momente? Pa, pa. Përshëndetje. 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 Si në t'i gjonë? Në t'i gjonë mirë? Po, mirë jo t'i gjonë. Okej, nuk e di nëse e ndoj që zotin Iljaz, bisedën që zhvillua me të. Po, po, e ndoj që zotrin. A priori se cila do t'jetë përgjigja që ti do t'ja për zotris, doja të kuptoja emocionin që përjetove kur një zotri preket me historinë tënde, e krason me historinë e djalit të ti, dhe mendon se ju të dy potencialisht mund të kishit një njohje të bukur. E kemi me shkëputje, regjia. Nuk e di që fa përgjigje të t'jap zotrisë, kështu se më në kardu si papritur. Po, qëfar mendove? Qëfar mendove kure dëgjove, si histori ose zotin Iljaz? Besoj të bëjqe e fi gjithësësi. Ko, më bëqefi normalisht që kush më flerëson për atë që jam,
E vlerësoj vërtet, zotin Ilias, për të iniciativë që ka marrë. Deri në fshat do të vinte të të kërkonte, kështu tha, nëse do të dinte se ku ishe, do të kishte ardhur të të kërkonte deri në fshat. E falenderoj shumë, po nuk e di tani, jam, nuk e di çfarë mund të them kështu papritur, nuk e di. Mirë, pa dyshim është një surprizë, pa dyshim më mos t'jeshe e gatshme me njëherë, por nëse je e hapur për një njohje potenciale, të mundshme. Në jam shprehur që jam e hapur, për shembull, nuk ja kam mohuar vetes sa drejt, por që tani për tani të t'i kthej përgjigje zotërisë kështu për njëherë. Është e Lorenca thotë që për momentin nuk di çfarë të them, thotë se çfarë përgjigje të kthej. Ka të drejtë ajo. Kristo është serioze, ëh. Se ka pa djali, se shë të gjithë po, tojnë, ajda, kort jam, për shembull, Lorenca, do fnasi në, me djali, do ishe hapur, do ishe hapur ose gatshme që me njerë pasit përfundon të emisioni në përmjet kontaktit edhe gazetarve, të meri kontaktin e djalit të zotit Ilias dhe mbasit kishit mundësi të komunikonit nga rjetet sociale, telefon, sot janë mënyra nga më të ndryshmet, qofte dhe një biset të parë. Po, pa tjetë, po... Ja, ta pysim e Lorencen. Po... Ti lidhim telefon. Shiko, të kuptojmë një gjë, nuk duam të të vëmë në vështirësi, absolutisht. Thjesht, zoti Ilias erdhi, të ka parë nga ekrani, edhe ti nuk e di sa ndonjë që të gjithë intervistën, ishte shumë i prekur, shumë i emocionuar. Të ka vlerësuar shumë. Të ka vlerësuar dhe ishte me lotë në sy kur po fliste për ty. Me qënë se zoti Ilias e këtë të reakcion, po e temë që do shkëm punë. Edhe njerë të lutëm, se nuk erdi me shkëputje, edhe njerë? Më qënë se do t'i gjazë dhe viteri aty, unë e vlerësoj shumë thash dhe njerë. Pas emisionit mund të me apë një numër kontaktës, një atres. Edhe kjo është shumë e bukur dhe mjafton, besoj. Dhe më pas... Pase për një biset të parë, për një biset të parë. Pase, si thoni, zotë Ilias, në pase Lorenca mund të flasi njerë me djalin dhe pastaj le të vendosin ata të dy se që farë duhet. Pa tjetër, pa tjetër. Mjaftu shumë të rritur janë. Po, mjaftu. Po, s'folë në ta, a i da marin, në vjerri. Nëse do pëlqem, pa dyshim. Pa tjetër. Vetëm se unë e kam numërin 24, po 37, a këtë e lëmë për këpucë të kuqe. A, po, ka drejt Arjoni. Nëse, e Lorenca, nëse ndodhë që ju të përfundoni bashk... 24 unë, 38. Duam këpucët e shkesit. Ishte në formë humori, pa dyshim që nuk duam të sforcoj masë dhe një, me shpres... Ju e do jeni kumbaro. Me shpres, me shpres. Shumë faleminderit që pranove dhe të ribisedoje në këto momente me zotin Ilias. Por, e Lorenca, nëse mund të të pyes, me që jemi bashk, gjatë që nga momente që dole të Shqipëria Live, ka ke patur njerës të tjerë që të kanë kontaktuar... Pretendente. Pretendente, thënë kështu thjeshtë. Jo, jo, në fakt, jo, nuk kam pasur, po të regojnë... Po të shi s'ka s'njavë. S'ka s'njavë, thotë zotë Ilias, e shë të kanë dikur dhe di dhe kur ke dalë, fiksu. U në vijen dje, po ishte festa shumë masë e janë pushit, ishte një majë. Se do shkoj, ha? Do shkoj, do vijen këtu. A, do vijen këtu. Po thashe ashtë i majë dhe... Jo, ne këtu në pun ishim. Jo, i pashëm pasaj, pasaj i pashëm, po edhe fiksin edhe juve, po thashe një majë zdjetë, thashe, mosë të beru në kotë. E qartë. E Lorenca, të tere kështu si që ram dhe akord, shumë faleminderit dhe njerë që ishe me ne. Shumë faleminderit. Ishte Lorenca në këtë lidhje telefonike, vetëm se unë harova diçka, po gjithsesi mbase regjia e kujton. Kam përshtypjen që kanë edhe diferencë moshe, djali është 51 vjeç apo jo? E Lorenca unë harova, për mos gabojmë është... 32 më duket se është, ndiku të 33. Mes 30 dhe 35 vjeç. A, jo, okej, që nga 38. 38, okej. Êshtë shumë regullë. E diferencë moshe e përshtatë. 13? Unë e kam 18 më të vogëlë. Gruan bashkëshorten? Po. Nuk përbën problem, dhe më thënë. Asë fare problem. A i Mirushka bashkë e ka 22 vjeshe. A i aktori dushit. Kështu që diferencë e moshës nuk ka rëndësi të dashurmiq, nëse është dashuria pa dyshim në mezën, e shpresojmë, vërtet e shpresojmë shumë që kjo njohje të kryet dhe të bëhet, dhe pse jo të ketë një happy ending, pra një përfundim të bukur. Shumë faleminderit që e morët kurajon për të ardhur tek ne. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne, zotë Ilias. Me njerë pasi të përfundojmë, gazetarë do të mund të japin, besoj, kontaktin e Lorencës, edhe asaj të japim kontaktin e djalit, edhe pastaj të shojmë se që farë do të ndodhë. Faleminderit. Andi nga anë tona, thonë, qoftë sahati hajrit. Faleminderit. Ne shkojmë në publicitet. Rikthehemi pas pak.